Hafiz Ali Podgorica lindi në vitin 1855 në Podgoricë, në një familie patriotësh shqiptar. Prindërit e tij, Abdullah dhe nën Pashja, e lanë jetim Aliun në moshën 6 vjeçare. Ata e tërhoqën xhaxhallarët e tij që banonin në Shkodër, ku kreu filloren dhe gjimnazin Osman. Ai mësoi edhe Kuranin përmendësh, duke marr titullin Hafiz. Më vonë shkoi në Stamboll, ku u njoh me patriotët e atijshëm. Ishte shok i Ismail Qemalit, i Jani Vretos, Koto Hoxhit e shumë patriotëve të tjerë. Bashk me ta, u pais me ndjenjat dhe idet kombëtare për lirinë e Shqipërisë dhe për hapjen e mësimit të gjuhës shqipe. Mbasi u kthye në Shkodër, punoi si avokat e ndihmës gjyqtar. Bashkëpunoi me patriotët dhe intelektualët shkodranë. Më pas e transferua në Durrës, ku punoi si kadi gjykatës dhe pastaj u zgjodh mufti. Në Durrës u bashkua me patriotët Nikol Kaçorri, Abbas Çelkupa, Seid Kërtusha, Nekili Bohova e shumë të tjerë. Me formimin e klubeve Vëllazëria dhe Bashkimi, Hafiz Aliu ka qenë anëtar i këtyre klubeve nga vitet 1905-1909. Ai ka dhënë kontributin e tij për çështje me rëndësi kombëtare dhe për hapjen e mësimit të gjuhës shqipe në kushtet e asaj kohe. Hafiz Aliu është dërguar gjithashtu si përfaqësues i qytetit të Durrësit në Kongresin e Dibrës në korrik të vitit 1909. Këtu, Hafiz Aliu dhe Dervish Hima fituan miratimin e të gjithë delegatëve për përkushtimin në çështjet kombëtare në planin arsimor, kulturor e politik. Në vitin 1909, në zgjedhjet bashkiake, klubi paraqiti kandidaturën e Hafiz Aliut. Ai ishte brumosur me idealet e rilindas vetan dhe kishte udhërrëfyes mësimet e Sami Frashërit, nga ku kishte mësuar konceptet e qeverisjes së vendit. Ai ishte personi më i kompletuar për të përballuar detyrat e kryetarit të bashkisë. Kështu, nga vitin 1909 deri në vitin 1912, ai ka qenë kryetari i parë i bashkisë së qytetit të Durrësit, duke qenë gjithmonë konsekuent në lëvizjen patriotike, hidhte bazat e administratës shqiptare edhe në fushën e drejtësisë. Pas dështimit për ngritjen e flamurit në Durrës më 24 nëntor të vitit 1912, si kryetar bashkie, nënshkroi aktin e përfaqësimit për delegatët e qytetit të Durrësit që do të shkonin në kuvendin e Vlorës. Akt i rëndësishëm i qytetarisë dursake, pas largimit të Ismail Qemalit për në Vlorë, që ai i Hafiz Ali Podgoricës, kryetari par i bashkisë dhe personaliteti shquar, i cili më 26 nëntor të vitit 1912, ngriti me dorën e tij flamurin kombëtar në pallatin qeveritar të Durrësit. Me njëherë pas këtij akti madhor, patriotët dursak në drejtimin e Hafiz Aliut, më 27 nëntor të vitit 1912, firmosën telegramin dërguar të gjithë qyteteve me rëndësi të Shqipërisë për shpalljen e pavarësisë në Durrës. Njëkohësisht, ju dërguan memorandume konsujve të Austrisë, Francës dhe përfaqësuesit italian në Durrës. Administrata që kryesoi Hafiz Ali Podgorica më 1909 deri më 1912, për meritat e saj, përbën faqe historie në jetën e qytetit të Durrësit. Për veprimtarinë patriotike advetare, Hafiz Aliu gjithë jetën e tij ia kushtoi veprimtarisë për të mirën e vendit në organizimin e administratës shtetërore, si dhe në planin arsimor, kulturor e politik. Hafiz Aliu ishte përkrahas i mendimeve demokratike të Fanolit. Gjatë regjimit të mbretit Zog, dëbohet në Kavaj në vitin 1926. Vdiq në vitin 1929, duke lënë familjen në gjendje të vështirë ekonomike. Në vitin 1992, i jepet Hafiz Ali Podgoricës nga Presidenti i Republikës titulli Urdhëri i klasit të parë për veprimtari patriotike
me motivin, si figur intelektuale i dalluar në organizimin e luftës për çlirim kombëtar, për ngritjen e flamurit në Durrës më 26 nëntor 1912 dhe për organizimin e administratës shtetërore. Në tetor të vitit 1996, Këshilli Bashkiak i Qytetit të Durrësit i jep Hafiz Ali Podgoricës pas vdekjes titullin Qytetar nderi i Qytetit të Durrësit me motivacionin intelektual dhe patriot i shquar, si delegat i Durrësit në Kongresin e Dibrës, ka luftuar me sukses synimet Gjon Turke. Bashkpunëtori Ismail Kemalit, me porositet të cilit ngriti flamurin kombëtar në Durrës më 26 nëntor 1912, kryetari i parë në Bashkinë e Durrësit në vitet 1909-1912. Në gusht të vitit 2003, po nga Bashkia e Qytetit të Durrësit dhe Shoqata Durrësi, i akordohet Hafiz Ali Podgoricës pas vdekjes titulli simbol i qytetit. Dhe në 26 nëntor të vitit 2005, nga Bashkia e Durrësit dhe Shoqata Durrësi, i akordohet Hafiz Ali Podgoricës titulli mirënjohje e qytetit të Durrësit. Më 26 nëntor të vitit 2008, u bë inaugurimi i përmendore se krye bashkiaku të partë të Durrësit, Hafiz Ali Podgorica, 1909-1912.